Libri i Tauhidit Muhammed ibn Abdul Wahhab Tema e 12 Zotimi në emër të dikujt tjetër veç Allahut është politeizëm. Ajeti i parë. Ata e zbatojnë zotimin dhe i kanë frikë një dite, e keqja së cilës ka përmasa të mëdha. Insan 7 Ajeti i dytë Qfar të që të shpenzoni, edhe që zotim që të bëni, me siguri që Allahu ka djeni për atë. Bekare, 270 Në një hadith të saktë, për cilët nga ishja radhi Allahu anha, se profeti sallallahu aleyhu e selem ka thënë, Kush zotohet që do t'i bindet Allahut, le t'i bindet ati. Kush zotohet që do t'a kundërshtojë Allahun, let mos e kundërshtoj e dobit e temës. Përmbushja e zotimit është detyr. Pas i mësohet se zotimi është adhurim, atëherë të kushtoshet të dikuj tjetëve që Allahut është shirkë, politeizem. Nuk lejohet përmbushja e zotimit që është në kundërshtim me Allahun.